Ju keni shënuar me një list me pikat të ndryshme, i keni diskutuar këto me kolegen e ndëruar të zërësës, por është diçka të ku thuhet, nuk ka dëshmi të rendimeve të mëparshme në shputën e këmbës së djathtë, edhe pse është shkruar food aty, si ushqim që përkthehet, por besoj është food që është këmba, shputa e këmbës. Pra, në fakt, ju nuk keni gjetur gjurmë thyerje të kockave apo të rëndimeve më saktë në shputën e këmbës së djathtë. Shputa e këmbës së djathtë, fotografitë 21 dhe 22. Është ky shënim këtu i shkruar, pra që nuk ka dëshmi të lëndimeve të mëparshme në këmbën e djathtë, në shputën e këmbës djathtë. Kjo do të thotë se nuk kanë qenë të dukshme, do të thotë nuk janë të dukshme nga jashtë. Did you request... Pyetje. A keni kërkuar që të bëhet radiografi në rastin e këti pacienti, individit së? Pacienti të? Përgjigje. Pacienti u informua. Do me thënë, i dhash rekomandim që të bënte radiografi. Pyetje, po e morët përgjigjen e radiografisë? Përgjigje. Në raport nuk ka informacion që ai të jetë i paraqitur në departamentin ku kam punuar, unë kështu që nuk e di, nuk kam DNA të radiografisë, nëse është bërë radiografi apo jo. Individi C ka përmendur se i kanë bërë elektroshok. Pyetja që ka mund është kjo, këto shenja superfaqësore të lëkurës të cilat ju i patë dhe keni thënë se janë rezultati i kontaktit me temperaturën e lartë, a do të ishte e mundshme të shkaktoheshin në rastin për shumë, nëse mund të apërfytyronim që një individ goditet me elektroshok apo me një nga ato pajisjet që bën pajisjet e lëvizshme të elektroshokut, që e thon taser në anglisht, dhe që mund të lënë shenjë të këtij lloji. Përgjigje. Informacionet që kemi marr nga pacienti, ai është përfshirë në raport. Tani gjatë vetë këqyrjes së trupit, unë konstatova pranin e shenjave sipërfaqësore. Këto mund të kenë qenë pasojë e djegjeve.